Rikthehen termetet, lëkundje 1.9 ballë në Hamallaj pranë Gjirit të Lalzit. Një tjetër termet është regjistruar sot në vendin tonë. I gjeun bën me dije se në orët e mëngjesit ka regjistruar një lëkundje termeti në zonën e Durrësit. Sipas të dhënave të bëra publike, termeti është shënuar në orën 8:31 dhe ka pasur epiqendër Hamallaj në Durrës. Goditja ka qenë lehtë me magnitud 1.9 dhe nuk ka asnjë raportim për ndonjë dëm të shënuar në këtë zonë.